Çka po shoh tash? Për Prishtinë pyete, po? Po. 60% e aktiviteteve ekonomike të Kosovës zhvillohen në Prishtinë. Prishtinë. O, Prishtina, diqysh si e mallkume. Inshallah fiton një kandidat që fiton Prishtina. A ki naj dëshirë? E dëshira ka me kone vetë. A më si? Për me të ndryshuar. Po, si as garë. Si e kësaj herë. Si as garë. Shumë marak më jet që s'e kom shërby këtij qyteti. Të met marak? Shumë, shumë. Që s'e kom shërby. Se më krejt çka kam, unë më ka dhonë Prishtina. Më më ndërtu si personalitet si njeri. Krejt bashkë, edhe jo mu, i ka thonë kombit shqiptar. Prishtina ka qenë po, pra. zemra e kombit shqiptar të pushtuar. I ka thonë dhe Shqipnisë. Se ata vinë, ata vinë ka jashtë neve, na, na, na shesin pralla. Kur, kur a lexu këtë Gjergj Fishtën, atje s'ka guxu më përmen. E përmena Gjergj Fishtën, nëse do të përmeni dhe tjerë. Prandaj, qysh me thonë, e kom pas pasion, si me thonë, pasion, e kom krejt 100% me përkushtu 24 orë qytetit Prishtinës. Ka shku e, histori, po po flasim tash masi ka shku. Po shumë e kom pas pasion Leo. Dhe jam i bindë që që kom po masanena, huh, shumë gjëra kisha bon këtë, këtë qytet. Këtë do të ishte ndryshe Prishtina. Nuk jo mrekulli, po që to që ka ndodhur po flasim ato, që kemi po për vitet e tëra. Ka humb vitet, vitet humbura, Prishtina i ka disa vite skandaloze të humbura me qeverisje lokale. Prishtina me arë më bo tema qendrore në Prishtinë, kiflet dhe janë qenë të ndacak. Më bo temë qendrore. Temë qendrore me dalë para qytetarët Prishtinës, me thonë, e çka bën ti Prishtinë, ka me të hek qatë, ky tjetër dhe ka me të thonë kifle. Kryeqyteti, metropoli. Mos me folë për unaza, mos me folë për nënkalime, mos me folë për tunele, mos me folë për shpijat kulturës, sarta koncertale, mos me folë për pishina olimpike, mos me folë për stadionet qytetit, mos me folë për spitalet qytetit, për gjëra voluminoze. A dini që Prishtina s'ka shpi t'kulturës? Edhe nuk ka shpi rinore, a din? S'ka as teatër, s'është. S'ka ka rinovohet që 4 vjet. S'ka qytet në Kosovë që s'e ka shpinë e kulturës. Na s'kemi shpi të kulturës. Magurja ka po më duket shpi të kulturës. Edhe tjetra, Leo. A shini ndërtesën e bërë Ramizit? Qështu po thom, qështu që mësu. O që aty duhet, a duhet çdo kryetar me dënu, që aty. So. Që aty, veç aty. Ti, që s'ki bërë gjendje. Shumë vjetë që është. Si ka bre në gjendje, sallën e madhe. A kujtohet salla e madhe juve? Po se. A zona se du të kujtohet. Kur i bërë koncertet, po. Boksin e Prishtinës. Kur Prishtina ka lu boks, atëherë në ligë, në qatë sallën e madhe, nuk i zinte njerëz, ne kush shumë. Salla e madhe është parking, parking. Prej kura djeg atëherë. Nuk dur një kryetar me ngjall Boro Ramizin, me kthy e me bë atraktive për rininë. Një shtëpi të rinisë. A di sa buxhetin e ka Prishtina? I thot 60% kapitalit. 6% aktivitetet po, ekonomike të Kosovës. Po si shalon me kështu qeverinë qendrore. Çka po vjen qeveria qendrore? Veç mos më pengo. Ik, mos më pengo s'du pare tua. Edhe me hi e krejt me bëtë që ka tema për Prishtinën. Këto e tjera, me video, me kësi farë spota, e dola për shke që t'jenë rrugë, e për këqyri një kontiner. Qa e ba bane? Do drita, do në gjyra. Mane për masi hop një korën kështu. Për qyrë për ndryshohet qyteti ashtu. E shkova që do e bona një video. E hypa shkallëve përpjetë, e më ndalë fryma. Këto janë, unë pishoj, unë qërën e di që po i hap, po i hap pazari këtë punë. Nuk po Jo, nuk po që s'po janë pazari. Po kjo zonë që është mirë. A më po, po do të është mirë. Jo, në fakt, nëse na duhet një kryetar për me çizme. Prishtina duhet një kryetar një kryetar që s'më intereson qysh duket, e qysh shihet, puna, puna, puna. Në fakt, për Rama në 2021 ka pas miliarda premtime, investime, po s'i ka realizu shumicën. Zonë, ku mas menu kësi hobi, dy herë, tri herë, matë me hi dhe herë. E që të Edhe këto zgjedhje? Për këta ka shtë Këto zgjedhje Në mendje të më ka sjellë. Sa herë del zgjedhje për Prishtinë? Se këta ka pyeta, kishte ka një Sa herë dalin zgjedhje lokale për Prishtinë më shkon mendja. Po, a besoj? E kum ditë që të ka vetë mara ka mojë që ka shumë. Po sa herë? Jo për një gjë tjetër, përsëri, po. Për çto që shumë unë me bëqet. Unë e maj mend këtë fushatën, fushatën e juj e maj mend edhe debatin e fundit e maj mend edhe këtë. Po në fakt s'pa fushatë si këtë. Hajde shkojmë në ligj. Pra me kom përmend. Po, po. Mendoj që që më thonë pak e ke hup, e ke trajtuar me shumë respekt profesori, profesori, profesori. Po, se unë debatin e fundit, po biblioteka se po. Jo, unë këtë vend, do të po kam ngam, nuk muj mos me respekt. S'muj mos me respektu njerëz. Unë jam i ashpër në në argumente politike, po s'muj mos me respektu njerëz që ka një background dhe kom pas drejt. Edhe kom pas drejt, sepse unë s'kam njohur në Kosovë politikan që mon fjalën e çojnë fjalës sikur. Profesor Isa Mustafa, krejt e di çka flasin. Unë e guxoj me thonë këto. Njëri politikani... Unë e guxoj me thonë këto. Që e bën po, fjalën më shumë është për Isa Mustafa. Po, s'po më intereson çka ka bërë për po. Unë guxoj me thonë me qatë përvojën time sa kom pas komunikim me ta. Edhe muj me thonë, vendimet e tij kanë qenë pro Kosovës e i kanë jo popullore për partinë e tij. Mos harroni. Po i ka pro Kosovës. Prandaj e vlerësoj. Me vetëdije ka bo, që ndoshta duk jo popullore për partinë e tij, po i kanë shërby Kosovës. E në veç edhe që ta kështë të tonë, Krodën e Trima. A pe sheni, bre. Hajde që ta shkoni, s'ka ndryshu kur, kur hinë shumë në mshefshëm si student. Kom shku javën e kaluar, në fakt, deri Ka qenë, ka qenë qerdhe e strehimit të atdhetarëve. Ka qenë qerdhe e shkollimit, kur na kanë largu nga shkolla. E mjekimit të Nënë Tereza që atje. Gjithë san aktivitetit, deri te medreza atje. Qysh bes kur çfarë ndryshimi? A me den, Prishtinë, e do qytetet majo, në për Prishtinën, po flas ka plot qytetet majo. Hajde shkon në Gjilan, që e rrugë ka natita.